Ej, përshëndetje miq, takohemi së bashku në këtë live, ku do të qëndrojmë bashkë për minuta të tëra, ashtu siç ju kam premtuar. Ju do më shkruani, unë do t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja, por si fillim dua t'ju kujtoj rrjetet e mia sociale, aty ku çdo ditë unë postoj foto dhe video nga jeta e përditshme, por edhe nga puna e përditshme. Instagrami Odeta Dume Mandro, ndërkohë që fanpage-i në Facebook Odeta Dume, si dhe faqja e TikTok-ut, po me të njëjtin emër, Odeta Dume Mandro. Ditën e sotme unë dua të flas me ju, të diskutoj me ju për rrjetin social TikTok. TikToku, edhe pse është një rrjet social që shumë paragjykohet, unë e shikoj si një mundësi ndryshe, një dritare ku ka shqiptar nga gjitha vendet, jo vetëm nga Shqipëria, por e shikoj nga Italia, nuk më keni shkruajtur, nga Greqia, nga Amerika, kudo, nga Gjermania. Edhe shkoj një mundësi shumë të mirë që të prezantojmë raste që unë i trajtoj në studion e emisionit Pa Gjurmë, ti prezantojmë dhe këtu, do mundohem që një herë apo dy herë në javë të jem live me ju dhe të flas, ti prezantoj me shpresën që dikush mund të na ndihmojë, mund të na japi informacione. Mirë, unë sot jam shokuar, teksa kam lexuar një lajm tek një faqe, në fakt e kam patur të gjitha webet, por unë kam një faqe padorashka, është një faqe web që informohem shpesh aty, çdo mëngjes kur shkoj në zyrën time, ulem dhe e hap këtë web dhe informohem. Më duket një faqe që ka goxha lajme të sakta dhe unë sot jam shokuar me lajmin pikërisht një vajze e cila është hedhur nga pallati dhe ka ndodhur në zonën e Kamzës. Besoj keni dëgjuar këtë lajm. Policia e Kamzës ka arrestuar 39-vjeçarin Altin Çoku. Unë nuk e njoh, por që nga një emër shumë i njohur në TikTok, është arrestuar nga policia për shkak se dyshohet për veprën penale shkaktim i vetvrasjes. Çoku është një personazh i njohur në TikTok, i cili ka qenë disa herë edhe protagonist i sherrëve dhe sfidave të ndryshme. Ai dyshohet se ka publikuar foton intime të 27-vjeçareje, e cila mbrëmjen e së shtunës i ka dhënë fund jetës duke u vetëhedhur nga lartësia e një pallati në zonën e Kamzës ku jetonte. Dhe ka qenë vetëm 27 vjeç. Padorashka ka siguruar edhe videon ku vetë Çoku tregon live për publikimin e fotove nga një hotel me viktimën dhe pretendon se ato janë nxjerrë nga një shoku i tij. E lexova këtë lajm me qenë që kishte lidhje edhe me TikTokun, edhe unë jam live në TikTok. Kështu që ju bëj thirrje dashur miq. Shfrytëzoni këto rrjete sociale, shfrytëzoni sa herë për gjëra pozitive, për gjëra të mira, të ndajmë video shumë pozitive për njerëz, për të dhuruar dashuri. Mos harroni, jeta është e shkurtër. Çfarë do fitojmë nëse nxjerrim llef tek një person, nëse e shajm, hedhim balt, nëse i vjedhim foto, i publikojmë dhe siç mund të ketë ndodhur edhe me këtë 27 vjeçare e cila më pas ka marrë një vendim fatal për jetën e saj. E vërteta nuk dihet ka që është publikuar sot në media, por unë besoj që policia do hetoj dhe do mësohet e vërteta çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Por këto lajme, ne njerëzit i prodhojmë. Ne i prodhojmë. Nëse hyni në TikTok, hyni në Instagram, në TikTokun e Odetës, në Instagramin e Odetës, apo të kujt do, i mos bëni njerëzit të ndihen keq. Unë jam mësuar, falë Zotit, puna në televizion, më ka mësuar, më ka stërvitur, më ka rritur, dhe shpesh nuk i përjetoj komente, gjërat, çfarë mund të bëhen. Por ka njerëz që, edhe të miturë, që përballen për herë të parë në këto rrjete sociale, dhe një gjë e vogël, imagjino çfarë dëmi mund t'i sjellim ne, qoftë nga një foto që mund t'ja vithni, që mund t'jenë gjëra intime dhe janë gjëra personale. Një foto intime, një mesazh, një ofendim, një sharje, një bulizim dhe i çojmë ta të rinj që të marrin në vendime kaq të tmerrshme. Kështu që unë u shokova me këtë lajm sot dhe prandaj desha që ta ndaj edhe me ju. Ndërkohë që po më pyesni për Almirin, a u gjetë Odeta? Jo. Profili që na shkruajti atë ditë ishte false, nuk ishte Almiri dhe u siguruam që si ishte Almiri. Kështu që prandaj i jap këto mesazhe her pas here, jo vetëm kur jam live në TikTok, por edhe kur jam në studion time në Pa Gjurmë në Report TV, i jap këto mesazhe për të gjithë teleshikuesit, për të gjithë ndjekësit, mos bëni gjëra të këqija. Kështu na ndodhi edhe me një person që hyri me emrin Almir dhe shkruajti dhe çoroditi gjithë live-in tim atë ditë, e bëri një motor me zemër në dorë. Për momentin e besoj që ishte i vllai, ndërkohë që nuk dije se çfarë më ke ndodhur me fatin e tij. Keni ndonjë informacion për Erikson Markun? Erikson Marku është një iri që ka humbur në Francë,
Klea, je familiar besoj që po më shkruan për Erikson Markun, e po bëjmë disa kërkime për Erikson Markun, unë uroj dhe shpresoj që ai person që e ka takuar për herë të fundit, që është një person nga Afrika dhe ai emigrant në Francë që ka qenë mik, shok me Eriksonin, të na japi një përgjigje. Kemi lidhur një kontakt me të, me pikatore, po na jep informacionet, por uroj. Nuk e di nëse je familiar. E ndjek Big Brotherin dhe për kë bën tifo. Po pa dyshim që e ndjek Big Brotherin. Big Brotherin është një show gjigant, i ma, i vetmi në vëndin tonë. Kështu që Top Channel është një logo shumë e madhe, një logo shumë e fort, e fuqishme dhe prodhon spektakle për erë të bukra. Të martave, kur ata kanë primin, nuk mundem të ndjek, sepse vi nga puna, do mere me disa gjërat e mija që të bëjmë gati për punën time, por të shtunën, rehatoem, dhe a fix të këndi këtu ku jam këtu me ju, rehatoem dhe e shikoj Big Brotherin, e shikoj me thënë drejten. U, po më vinë shumë pytje për Big Brother, dë gjosimi për Big Brother këtu. Ishte një pytje tjetër, kush të pëlqen më shumë, Ledioni apo Arbana? Ha, për ish prezantusën Arbana Osmani në Big Brother. Ledioni, si pas Odetës, gjithnjë si pas Odetës, se çdo njëri ka shijet e veta. Unë besoj që Ledioni është i vetmi mashkull që arrin të mbaj spektakle kaq të mëdhaja dhe është i vetmi moderator që kur hynë në transmitim live, hynë pas kalet, pas skenar, do thoni ju që mbrapati është një skuadër gjigande, madhe, njerës të cilët e orientojnë gjatë spektaklit, që rëndësi ka? A i hynë pas kalet, prezanton spektaklin më orë të tëra, më duket shumë i butë, ndryshe nga moderimi që është bërë vjet nga Arbana Osmani. Pastaj, Arbana është një dhelpër, po në kuptimin e mirë të fjalës, unë fjalën dhelpër e përdor shumë për njerëzit e zgjuar, njerëzit punëtor dhe janë smart. Kështu që dhe Arbana Osmani padyshim është një nga prezantuesët më të mira që ne kemi. Unë nuk e njoh personalisht, padyshim, nuk kam kontakte me të, por me aq sa e shikoj në ekran se si prezanton, se si moderon, se si mundohet të fusi personazhet e saj në gjitha të skenar që ajo ka përgatitur, që realizon 100% ashtu siç e ka shkruar në skaletën e saj, asgjë nuk i del keq. Kështu që është një nga prezantueset më të mira. Por gjithsesi u po e shijoj Ledionin dhe na kishte marr malli që ai të rikthehej dhe më vjen mirë që Ledioni është rikthyer sepse u martua me Sarën. Edhe haroi televizioni, por haroi që njerëzit e donin sërish në ekran. Kështu që më vjen mirë që ai është futur në Big Brother. Një pyetje tjetër kam për të lexuar për Big Brother dhe e stopojmë. Nuk do flasim për Big Brother. Miku, po ishte pyetja që me këng nga banorët jep këmbështet. Unë aty mbështes patriotën time, Egla Ceno, që është aty, aktorja, është patriotja ime, ajo është nga Poliçani, kështu që mbështes Eglën dhe jam për Eglën. Nuk e di nëse ajo do arrin në finale, por unë mbështes dhe ju që po na ndiqni, mbështeteni Eglën, është një vajzë super e talentuar. Unë e njoh që kur kam qenë fëmijë në qytetin tim të Poliçanit, e njoh Eglën kur ajo ishte gjimnaziste dhe unë isha në 8 vjeçare. Ka qenë shumë e bukur, binte shumë në sy, ajo dhe tani vazhdon të jetë e bukur, ka patur flokët kaçurele, të gjata, elegante, ëmbël, të gjithë e pëlqenin Eglën, kështu që vazhdon të jetë e bukur dhe uroj të arrijë në finale. Kështu që e mbështesim Eglën. E stopojmë tani i Big Brother, se s'kam hyrë live për Big Brother. S'do hyja live asnjëherë për Big Brother, kështu që do flasim për Poriken, më thonë, a e mbështet. Unë nuk e njoh Riken si personazh, kështu që e thash këmbështes dhe kë duaj, ju a thash të gjitha. Do fillojmë tani, sepse po e shikoj që u bëm shumë veta live dhe unë duaj që të jemi sa më shumë, se ndoshta ndonjëri prej jush mund t'i njohë këtë histori që unë do prezantoj. Përshëndetje Odeta, doja të dija çfarë ka ndodhur me jetën e Nazmi dhe Mereme Gjonit. O, kjo është një histori që unë e kam trajtuar te studio e emisionit Pa Gjurm. Burë e grua nga Kavaja që janë zhdukur nga Kanadaja. Motra e Meremes ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurm, motra e Nazmiut ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurm, janë të rinë në mosh, po bëjmë vite që kanë emigruar, e në fakt shumë shqiptarë që jetojnë në Kanada, na kanë ndihmuar
Na kanë dhënë adresën në shtëpi, na kanë sjell video, foto, po të ishë në sistem. Ata figurojnë në Kanada, në Toronto të Kanadas, kanë adresë shtëpie banimi, por shqiptarët që kemi kërkuar ndihmë që jetojnë në Kanada që të shkojnë të trokasin te dera e tyre, nuk kanë mundur dot sepse janë të rritur dhe njoftojnë më një herë policinë. Kështu që askush nuk ka vajtur na trokasit tek dera e tyre dhe nuk e dim çfarë ka ndodhur. Do të thonë, të gjithë thonë që janë shëndoshë mirë, jetojnë këtu, por çfarë ka ndodhur, pse nuk kontaktojnë familjet e tyre në Shqipëri? Unë e kam pyetur edhe motrën e Meremes, edhe motrën Nazmiut, nëse kanë patur konflikte, nëse kanë ndodhur diçka në Shqipëri që ata nuk kontaktojnë, ata i kanë mohuar të gjitha, nuk ka asgjë dhe motra e Meremes më ka prekur shumë. Ajo tregoi që kishte një lidhje shumë të ngushtë me Meremen, që e kishte marr malli dhe ajo nuk e beson që Meremja të jetë shëndoshë mirë, të jetojë në Kanada dhe mos ta telefonoj familje, nuk e beson. Pra e dyshon që diçka mund ketë ndodhur. Ishte një mesazh, një gocë e dhunuar për kërkon ndihmë. Të ka shkruar disa herë, ju kërkoj ndjes, por unë... Atere, vajza, nëse është live në këto momente, të lutem, nëse je live, më shkruaj në WhatsApp tani. I lutem të gjithëve ju që e keni numrin, mund ta dërgoni. Kështu që ju falenderoj, po e dërgoni të gjithë numrin e Pagjurmit. 069-99-55-698. Mua po mbije telefoni. Nëse do jetë vajza. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Okay. Mund të ishtë tani live në TikTok. Se kam të shkruajt emrin për i burrit që mos më gjej aty. Mirë, të lutem, hy tani pak edhe do të pranoj unë këtu. Se po më shkruajnë të gjithë në këto momente për ty. Nuk e njoh. Erë parë që më telefonoi, ishte te ky live-i dhe kërkon ndihmë. Po më shkruani që kush e dhunon. Thash që ishte burri, shkruan dikush, nuk e di. Nuk e di fare se kush e dhunon, ndërkohë ajo do më sjellë ftesën live në TikTok. Okej. Okay. Erdhi. Mirë mbrëma. Kam 8 vjetë që jam e martuar. Po? Edhe me ka dhënu vazhdimisht. E kam falë me mirë e herë. Edhe e futa në burkë për dhunë, boni i vitë në burkë. Prapë si prapë së ndryshoj edhe pse e falë. Doli prapë më dhunoj. I ku jashtë etit. Pritësha që të ndryshonte, që të merte e mund dhe fëmijet për i tarë më matë mirë prapë. Nuk ndryshoj, ti është bashjetoj me tjetërën atje një të vi. Edhe nuk sakrifiko për fëmijet e vetë, ka 8 muaj, nga kur i këtë deri tani nuk sakrifiko. Unë ti është punoj, 2 muaj kam punu 2 doj punç, një në fabrikë edhe një pastrosë hoteli, dhe në 12 natës. Që të kisha të ardhur për fëmijët social. Të lutem, aktualisht ti jeton me atë apo ai është larg teje? Ai është larg meje, unë e kam hap divorcin. Vazhdo me kërcënime ndaj teje? Ai nuk kërcënon, thotë që lutet që të bashkohet me mua. Thjesht më vazhdo të jetë që ka bosi dikur duke më dhunu prap, po unë nuk e pranoj dot se duroj dot më. 8 vjetet ka dhunuar? 8 vjet ka dhunuar. Më ka ofendu me fjalë më të ndyra. Por çfarë vinte dhuna? Kush ishte shkaku i dhunës? Pra, xhelozia në ekstreme, i smur nga menja, xhelozi. Kishte xhelozi kur un edhe pse ishte i xheloz, un si hipsha shkas që ti ishte xheloz. Më rrifte, më shante me zgjidhve, më ofendonte. Në orë minutë në shtëpi, do ishte pushim do më rrifte. Çdo sekondë. Asiherë nuk kam qenë e qetë me të, asiherë nuk kam qenë e lumtur me të. Ka dalë nga burgu, pse e hape derën, pse pranove? E pranove për hatër të kalamajve, e fala. Tani, mirë që kam dhënë divorcin, tani që kam hapë gjyqin, po s'kam as ku të shkoj. Masi muaj unë i bi të dalë, ja është, nuk kam ku të shkoj, ku të jetoj, mami më ka vdekë. 55 vjeqë. Sa kesh më vinë ka... Edhe babi nuk ka mundësi me majtë se ka vllajin gjysë robit 30 vjeç. Ku t'jetoj unë me fëmijët? Ku? Ku me jetu? Sa fëmijë ke? Du t'japi 2 fëmijë. Gocën e kam 7 vjeçë, çunin 3 vjeçë. Kemi stres se unë këtu nuk mund t'jetoj do se më ka dhonua dhe vjeri.
Se, edhe vjerit ka ushtruar dhunë? Po, i kam fotot në telefon që më kanë dhunu të dy. Nuk e dija që e shansë që u futa unë këtu, sepse unë kam kërku që unë të flasë me ty, me kërku ndihmë, sepse nuk kam ku të shkoj. Rrje me ndoj ditë të atë nuk më zë gjumi, se ku dhe i lej fëmijët, ku dhe i majë. Babain e kërkojnë? Djali e kërkon, goca jo, se më ka pa vazhdimisht që më ka dhunu. Të ka dhunuar dhe para fëmijëve? Po, edhe para fëmijëve më ka dhunu. Më ka qu edhe me ambulancë. Unë duhet që goca të rri me mu. Ta mbajon, po të mbi të ardhurat. Do bësh divorcin, gjykata do vendosë kujt do t'i lërë kujdestarinë fëmijëve, që besoj ata janë të mitur dhe kujdestaria do të lihet ty e dashur, ti do ta kesh kujdestarinë e fëmijëve, ndërsa për babain padyshim që ai do ketë detyrimin ushqimor për ata fëmijë. Ej, nuk punon atje ku është në Itali. Nuk punon fare. Po të ardhurat të tjera, çfarë burime shumë të ketë ai, e vendos gjykata atë gjë. Dhe padyshim që ai ka detyrimin Ej, ligjor ka dhe për ata 400 fëmijë. mijë që më ka morë muna që jetum të dy këtu në Shqipëri, 400 mijë lekë borxhë në bankët edhe nuk mi jep. Para 8 vitëve kam njoftë. Sa vjeç ke qenë atko? Kem qenë 24 vjeqë. E rritur ke Sot qenë. jam 32. E rritur ke qenë kur e ke njohur. E di, Por por është viktim. për një vit, një person e njeh. E njeh. E Kush doja, është? e di, e doja. Kur i e drejtë në shpirt, kështu përfundo. Edhe pse të dhunonte, ti vazhdoje ta doje? Po, tani më kaftof që nuk ndjeja si gjë për atë, që e kam dhënë divorci. Se më qiti foto me tjetërën të bashkjetu atje në Itali me italianën. Më banë edhe fëmijën e italianës. Edhe më ka tratu mrena për mrena martesës. Pra nëse ai nuk do të dërgonte ty fotot që ishte me një tjetër në Itali, ti nuk do ta ndaje, nuk do shkoje në Jo, gjykatë për të jo, divorcin? jo. Do vazhdoja prap dhunën. Nuk do kisha marrë guximin. Po si do ta prisje dhe do lejoje dhunën? Po nga ishe për hatër të kalamajve, s'kisha ku të shkoj, Dhunën e s'kam ka ku të kushtuar shkoj. për hatër të fëmijëve, sepse ne femrat shqiptare, ne nënat për hatër të fëmijëve bëjmë të gjë jo. Për hatër të fëmijëve jo, ti po i shkatëron ata fëmijë që po i mban nën presion, nën dhunë. Një person që të dhunon e dashur, jo vetëm duhet denoncuar, por duhet të largohesh nga ai person, të mbrosh veten tënde dhe mbi të gjitha e ke detyrim të mbrosh dy fëmijët e tu. U du të mja për shteti shpi, që të fëmijëve të jem rahat, lidh jetën me fëmijët e mi, sakrifikoj për fëmijët e mi, se unë këtu nuk mund të rrit dot, më zihet fryma. Do shtatë kërkoj ndjesë që ngrita pak zërin, por iritohem kur dëgjoj vajza ka ishtë të reja që po, për hirtë të fëmijive unë du të ambaja, du të adhuroja dhunën. Po si du të adhuroja dhunën, Eri? Një vajzë që ke mbaruar shkollën, besoj gjimnazin e ke mbaruar. 8 vjeçaren, 8 vjeçaren, Një se kam hyrë deri qarë. 16 vjeç që ke babi në punë. Por si do që të jetë, si mund të adhurosh do të dhunën? Ja ashtu jam, e kam dhuru, jam bëhë fort për hatër të fëmive. Ja ashtu, 8 Stop vite dhunës, rrisht. shkruaj njerëz. Stop dhunës dhe më vjen mirë ju që po më ndiqni këto momente që shkruani këtë fjalë stop dhunës. Ama më ta shkruajmë të gjithë dhe të bëjmë atë logon e kuqe të madhe stop dhunës, që të gjitha këto femra që mund të jenë te ky live, që mund të jenë dhunuar, ti thon stop dhunës, të shkojnë në polici, të denoncojnë në polici dhunën. Duke të regu të rimni, edhe duke më rrath mu mes të rrugës, edhe ke punë. E dashur, unë nuk jam psikologe dhe s'dua të bëj psikologen, por unë numrin tënd e kam Po. dhe unë do të marrë në telefon kur ti jem në zyrën e pagjurmit, do të ftoj në program dhe ndoshta programi im do të shërbej të marrësh ndihmën që kërkon. E disa njerëz po shkruajnë në këto momente, unë nuk e di ai lexon komentet. Po. Stop dhunës, stop dhunës ndaj grave, stop dhunës. Unë fëmijët e mi nuk i le për asë një arsye, se dhe më sot, falë këtyre kam jetu sot këtu ku jam. Do ishte gabimi i dytë nëse do lije fëmijët. Si le kur sot vdes, edhe jetën një për këto fëmijë. Nuk është prind a i që fletë, prind është a i që sakrifika, unë për këto fëmijë kam sakrifiku. Dashur, unë të uroj të bëhet më e mira për ty. Vëtëm të jetoj e që jetë, mësë të dhonoj e më,
Mos bëj atë jetë me vujtje që kam bërë, 8 vite, që mami im nuk më pa i herë të qesh, më fityrë, nuk më pa i herë të qetë, më hiku, një muaj e gjysë pa e pa, vetëm për fajtë e titë. Më ka lanë brengë shpirtë, po gjithmonë robi drejtë vunë këtë jetë, se di nëse dhe kemë të fatin të jemi qetë me fëmijët e mi. Unë do të ftoj në program me stafin tim, do bëjmë diçka. Ndërkohë që dua të falenderoj qindra komente që po vinë në këto momente, femra shqiptare bëhuni të forta dhe denonconi dhunën, shkruajnë komentusi dhe të gjitha këto besoj janë gra, janë nëna, që janë bashkuar live-i tim dhe janë duke të dëgjuar ty eri e dashur, janë prekur se shikoj nga ikonat që postojnë. Mirë, më pyesin se nga është vajza, por ne nuk duam ta identifikojmë, ajo është pa imazh këtu, vetëm zërin i dëgjuam dhe kuptohet, është një grua, një nën që është dënuar për 8 vite. Faleminderit. Faleminderit. Të gjithë ju që jeni te ky live, nëse dikush ka për të denoncuar, ndoshta nuk do të flasi live, mund të më shkruaj tek numri i pagjurmit për ta denoncuar dhe ndoshta nëpërmjet një media, që është pushteti i katërt. Ky është sekreti jonë më i madh. Mund të dëgjojnë institucione dhe ne mund t'i ofrojmë ndihmën. Kështu që më falenderoj edhe reportëve që ka hapur këtë dritare, që ka vënë emrin pa gjurmë, ku prej 7 vitesh unë moderoj këtë emision. E falenderoj, është një dritare ku shumë njerëz vijnë, denoncojnë dhe pa frikë dua t'ju them të dashurmi që gjatë një jave, nëse unë marr 10 denoncime, 5 janë gra të dhunuara. Dhe është shtuar shumë numri grave të dhunuara në Shqipëri, gra të cilat e kanë dhuruar dhunën prej vitesh, gra të cilat nuk e kanë denoncuar kurrë në polici, por si eri për hir të fëmijëve, për hir të komshinjve, për hir të ku ta di unë, nuk e kanë marrë mundimin ta denoncojnë dhe të largohen, jo të mbrojnë veten, por mbi gjitha të mbrojnë dhe fëmijët e tyre. Këto nëna nuk arrin dot një gjë të kuptojnë se çfarë dëmi psikologjik ju bëjnë atyre fëmijëve që rriten nën presion dhe dhunën e babait. Sinqerisht më vjen mirë që lexoj shumë komente dhe ju bashkuat më njëherë kësa historie dhe dhatë mesazhin e duhur, atë që kërkoj unë prerë nga rrjetet sociale, që këto dritare si TikToku, Instagrami apo çfarë faqesh të tjera, ti përdorin për mirë, ti japi mesazhe jo vetëm pozitive, por mesazhe force për njerëz që kanë vërtet nevojë. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për këtë live, ju premtoj që do të takohemi shumë shpejt në live-e të tjera për të folur dhe për të diskutuar për tema të ndryshme, por ju mos harroni të abonoheni në kanalin tim zyrtar në YouTube Odeta Dume Mandro dhe poshtë të lini komentet tuaja pasi unë i lexoj të gjitha. Ju falenderoj që më ndoqët. Përqafime dhe mirupafshim.